Këshilli i gjykatës penale për krim të organizuar në Shkup ka refuzuar kërkesën e palës mbrojtëse për lirimin nga paraburgimi të Tomor Morinës, ish pjestari ushtrisë cilimtare të Kosovës, i arestuar të mërkurën nga policia Macedonase në bas të një flet aresti të lëshuar nga Interpoli me kërkesë të Serbis. Kjo u bë editur për Radio Europa e Lirë nga avokati Nasser Raufi, si pas të cili gjykata ka refuzuar vendimin me arsyetimin se bëhet fjalë për shtetas të huaj, i cili në rast të lirimit mund të aratiset. Megjithatë, Raufi shpreson në epilog pozitiv në procedimin e mëtem lidhur me këtë rast. Tani presim nga Beogradit të paraqes përmes Interpolit prova që pretendon se posedon lidhur me kërkesën për ekstradim. Mendoj se punët qëndrojnë mirë dhe do të kemi sukses, po punohet shpejt në këtë rast dhe pasi Beogradit të dërgoj dokumentacionin, unë do t'i shoh së bashku me Tomorin, por unë nuk besoj se do të dërgojnë diçka mbi pretendimet e tyre. Në fund vendos ministri i drejtësisë, pra qeveria, mendoj se mirë janë punët, ka deklaruar avokati Nasser Raufi. Ai të hënën ka vizituar Tomor Morinën në burgun e Shutkës në Shkup dhe thot se gjendja e tij është shumë e mirë, ndërsa edhe trajtimi nga autoritetet e burgut është në nivel të lartë. Arestimi i shpjestarit të UÇK-s kishte shkaktuar reagime të shumta si në Kosovë ashtu edhe në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Zoran Zaev ka thënë se në këtë rast do të respektohet ligji. Sundimi i ligjit dhe respektimi rregulloreve dhe ligjeve ndërkombëtare është normë europiane, të cilën unë dhe të gjithë ju e përfaqësojmë, kishte deklaruar Zaev. Partitë politike shqiptare gjithashtu kanë reaguar duke kërkuar lirimin e menjëhershëm të Morinës. Në një seancë të kuvendit, deputeti Bodrisa Jup Halimi e ka quajtur të papranueshëm vendimin e autoriteteve që sipas tij po procedojnë urdhrat e Serbisë të miratuar që nga koha e Slobodan Miloševićit. Në një komunikat të Aleancës për Shqiptarët që drejtohet nga Zjadin Sela, thuhet se rasti me Tomor Morinën paraqet ofendim dhe provokim që nuk i shërben paqes dhe raporteve ndërfqinjësore. Lidhur me arrestimin e ish pjestarit të UÇK-s Tomor Morina, të njëjtin ka reaguar edhe ministri i jashtëm i Kosovës Bexhet Bacolli, duke thënë se Kosova nuk do të lejojë ekstradimin e Morinës. Kryet diplomati kosovar tha se institucionet e Kosovës do të vazhdojnë të punojnë për lirimin e tij, si dhe i bëri thirrje Shkupit të hedhë poshtë urdhrat politike për arrestet të lëshuara nga Beogradi.